Albinin e don krejt. E don pensionerat, e don t'ritë, t'rejat. Nuk po di unë, analista një flet marë, tjetri pe zbraps, s'marr vesh kurgjë. Edhe qyre verin e Mitrovicë o bal. Kosova do mu mreq Kosova, mirë. Nuk është e Gjermania që ka. Ka lujt puna shumë. Sefedin Sejfa, i lindu në Reqicë. Edhe jetoj këtu për jetë, që një 42 jetë. Sa vjeçari pas? Po diku i kam 80 nafsh. Mashallah. I fort, alo? Mashallah paq. Po mirë, mirë, nuk o keq. Ku po del tash? Ka po Nuk e, unë shkoj në kafe, pi një kafe, pi kafe shkoj në xhami, pi xhami, dal edhe pak. Kam të shokë zatitën me ta, bojmë llaf, qajmë hallet e dialogu, që shtu edhe shkojmë në shtëpi. Një penzi është e ligi, 120 euro, po mjafton, masi s'ka shteti tjetër mundësi, edhe kjo mjafton. Po masi më kom për para, une i di këto senet e gurbetit që janë. I konë atje shumë, a? Po, jo nuk, shumë, përkohësisht jam konë, herë 6 muaj, herë 3 muaj, atëherë konë qështu. Gjermania nuk është unë e një Gjermani para 20 vjete. Nuk është e Gjermania që u konë. Nuk është e Zvicra që u konë që këty në herë. Ka lujt puna, shumë ka lujt puna. Po, njerëzit tash masi po kanë qef këta më shkue, dhe dalim mëre pak, se ka punë edhe këtu. Kosova do mu mreq Kosova, mirë. Qaj njeri që i punon për ven edhe për popull vet, krejt janë për me përkrah Albinin. Po ka kritika që kritikohen, jo, qeveria kënena, jo në tonë, jo. Albinin e don krejt. E don pensionerat, e don t'ritë, t'rejat, krejt se Albini u ka nimu. Edhe qyre verin e Mitrovicë o bal, kush mundet me thonë ka punu keq. Ku janë ata të parë qeveria e parë 20 vjetë që ka fjetë. Po i valla qatë që të vetë që tu, po dje është me Albinin. Krejt, edhe nuk është e thonë që jam me Albinin, se unë me Rugovën jam konë. Po njeri drejt duhet m'ja dhonë dorën. Njeri që punon për vatan duhet m'ja dhonë dorën pa marrë parasysh kush është çfarë parti jo. Partia s'o kurgja. Partia është një parti, ai sot tre djelë në shpit tonë nuk mujnë më razit. Njoni thet krejt, tjetri anina, që të shkojnë senet. Nuk po di unë, analista një flet marë, tjetri pe zbraps, marr vesh kurgjë. Apo një kënjena se këta qeveria don populli don qeverinë krejt. Partit të në një vend duhet më konë. Krejt një vend duhet m'ja dhonë dorën që ati që i fiton. Albini nuk u hi vetën aty. Ja ka dhonë vota, e don ky popull. Duhet me ja dhonë atina votat. Edhe duhet me ja dhonë dorën, me thonë. Allah të kohë, se ke punë.